Gjendja epidemiologike me virusin korona në përshkolle dhe qerdhet e gostivarit vazhdon të mbetet stabile. Deri në ditë të sotit, nga virusi janë prekur vetëm 11 të punësuar dhe 3 nxënës. Kështu bën të ditur udhëheqësia e sektorit të arsimit në komunën e gostivarit Aslian Snopçe, e cila thekson se numri më i madh i të infektuarve është në shkollën fillore Goce Delçev. Ndërkaq, asnjë rast nuk është regjistruar në përshkollat e mesme, për shkak se mësimi atje zhvillohet online. Rastet që janë paraqitur kemi në Goce Delçev, dhe më thënë janë gjithsej 12, është konstatuar pozitiv zëvendës drejtori, psikologu, 2 mësimdhënës, 5 prinder dhe 3 nxënës. Në shkollën fillore Ismail Qemali kemi 2 raste, sekretaresha dhe 1 mësimdhënës. Në shkollën Kemal Ataturk kemi 1 raste dhe ajo është 1 mësimdhënës. Në Çerdhen, gëzimi fëmijëror, kemi 3 raste, 2 edukatore dhe 1 përkëdhese. Dhe si pas protokolleve, të gjithë të infektuarit, si dhe persona që kanë qenë në kontakt me ta, janë në izolim shtëpiak. Aslian Snopçe potencon se mësimdhënësi dhe nxënësit që janë në izolim, kanë vijuar procesin mësimor online. Në rast se ndonjëri nga mësimdhënësit ndjen përkeqësim të gjendjes shëndetësore, ai zëvendësohet me një tjetër, edhe pse deri më sot, një rast të këtill nuk kanë pasur. Të Çerdhet është vetëm një grup është në izolim, në shkollë, në shkollën Kemal Ataturk, pasi që rastet ishin gjendë në Ismail Qemali, faktikisht punojnë online, filluan me njerë mësimdhënësit, dhe punojnë prej shtëpi, janë në izolim bashkë me nxënësit, dhe në Goce Delçev janë 5 mësimdhënës bashkë me klasat në izolim dhe punojnë online. Ndryshe, numri të infektuarve të rinj gjatë javëve të fundit po shënon rritje të vazhdueshme. E njëjta situatë mbretëron edhe në regionin më të gjerë të Gostivarit, ku numri i rasteve aktive ka arritur në 285, ndërsa numri më i lartë të infektuarve në nivel ditor u regjistrua dje me gjithsej 40 raste. Në Gostivar, bashkë me komunat Drapçish dhe Mavrove Rostush, që nga fillimi i pandemisë nga virusi janë prekur 1316 persona. Prej tyre, 965 janë shëruar, ndërsa 66 e kanë humbur betejën me virusin.